Mendoj që shumë ma komplekse se kaq, po... Unë besoj që Kurti nuk e don asociacionin, po e do pushtetin. Dhe e don pushtetin. E don pushtetin moral, tha Ago. E don kushtetin, jo, e do pushtetin në shpjegimin ideologjik bolshevik, që është i till. Nëse unë nuk jam në pushtet, do jetë Dardani, do jetë Andi, do jetë kushtë do Agoni, dhe do i bëj një asociacion Kosovës më të keqë se unë. Pra ndaj, unë do rezistoj atë sa mundë, po do e bëj une, sepse po s'kesh une, dikush tjetër do e bëj ma keqë. Kjo është tregimi që nga ka ndjek historia e komplet kampit bolshevik. Ta mbaj une Shqiprinë kështu, se po shkoj ndryshë do bëhet edhe ma keqë. E kjo të e majtë për mirujt ma mire, ka bëhet edhe ma keqë. Se cilin vend të tilë. Pra ndaj, kjo është problem karakterit ideologjik të Kurtit. Që se do Kurti pushtetin, qëfare po thot Agonin, kom shembuj, të gjitha agjensit shtetërore, të gjitha bordet të ndërmarrjeve publike, janë kapur në mënyrë më të shpejt, më të hapur, se se cila qeveri e korruptu me Kosovës. Në mund ka shifra dhe kjo s'ka diskutim Kosovë. Të gjitha janë kapur në mënyrë masive, dhe nga familjar të ministrave, nga motra, nga vlëzër, nga gra, nga të tjerë, nga burra, pra nuk ka dilemë. Që Albin Kurti intereson pushtetin material, e keni rastin me ambasadorin Martin Berisha. A e dini që zyrtari i till ka hetime në Kroaci, ka hetime në Kosovë, ka kallëzime penale në Kosovë, i cili kur gjo musim intereson ma shumë. Dy çështje për mua e kryjnë kushtin për me shkarku. Le të supozojmë, le ta merr vesh ma vonë Kosova. Nuk mundet me qenë e kryenisë për, më falni, ambasador për dy kushte. Kurti e mbron me çdo kusht. Asë një njëri tjetër se ka mbrojt se atë në këtë punë. Që latin dy kushte, të t'i bëshatë që në shumë të rëndësishme. Fakti që ai është pagu nga kompani të energjisë elektrike që kanë Selin në Beograd, e vetë kryeministri Kurti e ka një ligjërat fort në publik ku thotë që krimi energjetik dhe mafia energjetike është politike dhe është në Serbi, veç që është pagu nga qëta, është mjaftueshëm, i thonë zotëri, nuk mundesh me qenë këtu, s'është pagu tani, nuk u pagu shekullin e kaluar. Dhe po ashtu, e dyta shumë e rëndësishme. Më shumë se 1.5 milion euro. Ky zotëri i ka tërhequr cash nga banka. Dhe zakonisht paret cash të pestak qyren me i fut në bank. Tërheqja cash dhe mos shpjegimin e komisionin parlamentar, i ke tërhequr cash. Ky dash më shku me ble një shtëpi. Nuk e di çka i bë. S'më intereson. Po mos deklarimi se ku i ka qua ato pare. Është mjaftueshëm për me largu. Këta e kanë mbrojt. Kjo të regon që i intereson edhe paraja. Kjo të regon që i intereson edhe pushtetit me të djetë. S'është ai që... Tjetra, Albin Kurti e ka angthin. Historik ti e ka fan nolit. Për mjaftë të rrgjë. Pju të regoj sërëzisht. Se fan noli ka ndërtu këtë pushtetin që pa ka shumë agoni dashti me që dhe mund pëlqen. S'është puna është funksionar, për me pëlqyn pëlqen. Tani, ai ankthe ka pas këtë çështje pikërisht që pushteti i tillë, që kanë pushtet moral, pushtet i majt, pushtet progresiv e me të ngjashme, për 6 muaj ka ra. Ai don me materializu pushtetin. Ai don me kontrollu pushtetin. Prandaj mos harroni, është kryeministri rekord në Kosovë, që e ka shkelur më shumë ti kushtetutën dhe që ka qenë më shumë ti ligje që e kanë shkel frymën dhe nenet të kushtetutës. Pra, tendenca për me kap sistemin e gjyqësisë në Kosovë është flagrante. S'po e them unë, kritika që unë ja kam bëu atij ligji është më ulët se sa argumentet që i ka jap trupi gjykuesi gjykatës kushtetuese në Kosovë. Që Albin Kurti, kur e ka rrëzuar Abdullah Hoti, i ka duar trokit. E përmend si argument për marrëveshjen për asociacionin. Njëtë në gjykatë thotë është e mirë vendimi për këtë. Prandaj unë po them, kam një hall në diskutimin që po bëhet. Halli është ky. Rreziku i madh është ata që janë shqetësuar me drejt, që po na prishme amerikanët, ata që janë shqetësuar që po na hub shansën e mirë. S'ka asnjë dilemë që është shqetësim real. Rreziku që unë peshoj, dhe mendoj se tash ka fakte. Kush është? Faktet janë marrëveshjet që i ka pranuar vazhdimisht dhe tërheqet. Na jemi tu i shërby Albin Kurtit. Nëse është shpjegimi jon i vërteti. Kjo është mi shërby Albin Kurtit ku i madh dhe i vogël në Shqipëri dhe në Kosovë. Qohë dhe i dhojnë, pranoje se për në mërë në qafë, pranoje se është kështu, pranoje se është ashtu. Dhaj kur e pranojnë, kush do të ketë drejtën ati mi thonë që e bërë një rabin. Pastaj, okej. Okay. Pra, aje, vetë ma kërkua. Aje dhe kjo është e rëndësishme, edhe kjo është e rëndësishme. Kjo që sa po the, vetëm ta thëmë edhe fjali. Të hedhë gjithë logikën që sa po ngritë e poshtë. Vetëm ta thëmë edhe të fundit e ti. Të fundit, se dhe pak nga kam betur. Ajo që është, që duket këtu është, që Kurti po dënë me lujtë rezistentin më të madhë në shoqërinë shqiptare. Dhe
po ashtu racionali në fund. Po don të luaj dy kapela. Kapelat e politikanit që ban kompromese racional, kur duhet, pra nuk na qon dhe në skaje, po nuk i kalon skaje, dhe reziston ma shumë se krejt në atjere. Kjo është mënyrë dhe tjetra krejt në fund për ato që tha Agoni. Albin Kurti nuk ka prodhu asni kompromis në historinë ti politike dhe jashtë institucionale, pa drama. Unë kam qenë pjesë me to, edhe me Vlanin ku e bëjshim një tendencë me rëzu për dëkën, na shkojshim atje, kuj dhe i ke hajna të klasës parë dhe hajna të klasës shkallës 2-3, kom harru. I që i ke hajna, të nesit janë në shkru i ke marveshin. Në tubim me to kom qenë, në një salë Prishtines, Palatit Rinis, edhe nesit kishim më shku me negociu edhe me pranuat marveshin, ose pas nesit s'pe di sakt, po ishte qështje ditësh, orësh. Po, okej. A i dhull aty dhe i qëj Ramush Haradina, Isa Mustafa dhe Fatmir Limaj, dhe atat për dëkës janë hajnat e klasës parë, këta janë hajnat e klasës dytë. Dhe të njezit në shkru në hajnat e klasës dytë. Për mes një dramë, ti dhe ishë u prish gjithë shka. Okej.